Wypadką podpisywania numerami. Me gjithse u nënshkrua memorandumi për zhvillim të barabart ekonomik, zonat më pak të zhvilluara sipas autoriteteve qeveritare, akoma mbeten ato në verilindje të vendit. Në këtë kuadër bën pjesë komuna e Likovës. Marrëveshja nënshkruar me agjencinë gjermane pritet të ndihmoj përmes projekteve zhvillimin e barabart ekonomik në 8 rajonet planore të Maqedonisë. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Vladimir Peshevski kërkon nga komunat më pak të zhvilluara të jenë më aktive në aplikim për projektet me qëllim të arritjes të përfitimit të mjeteve financiare. Komuna Likovës graviton në rajonin verilindor dhe si gjithë komuna tjera kanë të drejtë të marrin pjesë. Mirë po ata duhen të jenë më aktiv në aplikimin dhe ne do t'i ndihmojmë, ashtu siç kemi bashkëpunuar edhe në projektet e mëparshme. Hamsi Beluli, përgjegjës i këtij projekti për rajonet planore të Pollokut, Shkupit dhe atë verilindor, vlerëson se nuk paraqet ndonjë pengesë aplikimi edhe pse Likova ende mban statusin e rajonit në krizë nga konflikti 2001-s. Jo, absolutisht jo, sepse kemi bashkëpunim të ngushtë me kryetarin e Likovës, i cili është antar i këshillit rajonal në rajonin verilindor. Por, si që tha edhe nga zëvendës kryeministri, pra duhet një angazhim më i madh edhe të gjithë qendrat, të gjithë subrajonet edhe i Likovës, por edhe të tjerë, kanë të njëjtin qasje dhe të gjithë kanë mundësinë të përfitojnë nga projektet tona. Lupqo Prendxhov, zëvendës ministri i qeverisës lokale, mendon se këtë vit do të ndryshoj gjendja. Si pas shkallës e zhvillimit, këtë vit një ndarë më së shumë të mjete, gjithësisht mbi 36 milion në rajonin verilindor, i cili është më i pashvilluari. Kurse për Shkupin, si rajon më i zhvilluar, një ndarë rreth 15 milion euro në kundërvlerë denarësh. Që nga viti 2009, me fillimin e implementimit të këtij programi, janë mbështetur mbi 420 projekte nga 8 rajonet planore në nivel vendi.